Lamurtari i fazës së dytë është ndryshe, shumë dyshuan për këtë pas fitores të përfolur të Vlonjatëve në mesjavë kundër Bylis, por konfirmimi për këtë vjen në transferën e Laçit. Sukses me përmbysje për formacionin e Ernest Gjokës që katapultohet në klasifikim duke barazuar me pikë Tiranën në vendin e tretë të renditjes. Zhgënjen Laçi që i ka dhënë fund rezultateve pozitive në përballjet e fundit direkte. Dhe minutat e para të sfidës projektojnë se Laçianët do të jenë sërish matja e zezë për Flamurtarin. Emurllai jep sinjalin e parë për këtë në minutën e tretë, e dhunshme goditja e sulmuesit mbi trashëgimin topi. I dobët reagimi miqve me Muzakën që provon nga distanca. Laçi rrit presionin dhe në minutën e 10 sërish Emurllai që rrezikon. Sërish gabon sulmuesin ndërsa reklamojnë te kryesori Pashai Vlonjatët, që pretendojnë se ky aksion ka nisur nga një ndërhyrje e gabuar në dëm të Rajovic. Asnjë ndryshim në rezultat, ndërsa ofensiva vendase vijon me Bilibashin në minutën e 17. Me sushori shmang mbukur mbrojtjen, por goditja nuk ngjitet në lartësinë e driblimit. Për të parë rastin e parë të rrezikshëm të Flamurtarit, duhet vinte minuta e 32, ku që gjuan me kokë brenda zonës, i vëmendshëm Vashaku që ruan të pandryshuar rezultatin në pjesën e parë të ndeshjes. Një tjetër skenar duron fraksioni i dytë. Sosa rrezikon i pari, Argentina si nisur në një pozicion të dyshim shfrytëzon shpejtësinë, por nxitohet në goditje. Ja shkon topi, ndërsa për ndryshuar shifrat e sfidës duhet të vinte minuta e 59. Për gjumje totale e mbrojtjes Vlonjate, përfiton Imani që i shërbyer nga Doku nuk gabon. 1-0 për Laçi, ndërsa këtu sfida bëhet malore për skuadrën e Gjokës. Laçi kërkon golin e qetësisë, por ndëshkohet në minutën e 73. Arkimi i Micit nga Emajta gjen Sozën që këtë herë me kokë ndal topin në rrjet. Gjithçka kthehet në baraspesh dhe kështu duket se kjo sfidë është destinuar të mbyllet. Edhe koha e rregullt skadon në shifrat 1-1. Goditja e nokautit për Laçin vjen në minutën e 3 shtesë. Dalja e pasuduar e Vashakut dhe vendosja e gabuar e mbrojtjes favorizon Bratić. Mbase nuk është i kroatit goli, por nuk ka dyshim që ai është protagonist në golin e fitores për Flamurtarin.